ve bëhet lëm fond. Po, e para që është më rëndësishme është që Kosova i tha po dhe i qëndroi pos që nga fillimi për planin franco-gjerman dhe insistimi i Kosovës që nga shtatori ka qenë që i gjithë fokusi i bisedimeve në Brusel të jetë vetëm për planin konkret që erdhi si propozim pas një ngërçi të gjatë në dialogun e Bruselit. Andaj, me këtë rast, Kosova e kaloi edhe një test të rëndësishëm edhe një sfit për cilin kemi folur shumë se mund të rrezikoj të armën tonë euroatlantike, mund të aprish misin e përheshme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe ja tash jemi në një situatë të re ku gjitha këto ranë poshtë dhe alianca jonë po vazhdon të jetë e qëndrueshme dhe pana i të lashe, sepse Kosova në momente kritike atë çka e tha para një jave e mbajti dhe e tha edhe mbrëm. Në ndryshe nga Serbia, e cila që po thotë zoti se diu që ai thjesht po do ta krijoj përshtypjen, sikur është i gatshëm, por të bërë zgjidhje, negociata, diskutime, për të hesh dorë prej krejt këtyre që i përmendi. Po tash, propozimi konkret, ose plani që është dakordua, natyrisht se ka një list të përfitimeve që Kosova i ka. Edhe këto nuk mundemi me i mohu, por tash varet se si i nxjerrim nga dokumenti. Për shembull, elementet më të rëndësishme është që për herë të parë në një dokument të Brukselit përmendën dy dokumente ndërkombëtare që janë shumë të rëndësishme për shtetësinë e Kosovës, është karta e OKB-s, edhe janë traktatet e Bashkimit Evropian, traktatet që miratohen nga shtetet dhe zbatohen nga shtetet anëtare të Bashkimit Evropian. Janë dokumente që janë orientuese për të ardhmen evropiane të Kosovës. Praktikisht çka i bjerë. Tjetra është që Kosova përfundimisht nuk do të ketë më probleme me cenimin e kufirit, integritetit dhe sovranitetit nga ana e Serbisë, cila çdo javë, çdo moment nxjerrte tankët në rrugë dhe kërcënonte Kosovën për ta synuar dhe ushtarakisht. Me këtë rast, me këtë marrëveshje, Serbia e pranon këtë kufi zyrtar që ka Republika e Kosovës. Këtë simbol më mua. Praktikisht këto që po pyet. E këto pikat 1-31 kur i keni pas negocuar çajën kon ato. Pikalimi ka administrative, as që në konë kufit Kosovës, a? Pikalimi kufitare në konë. Aha, e kush i ka cenu ato? Serbia ti ka cenu para një mu, i ka nxjerr tankët prej Rashkës, ti ka nxjerr drejtim të Kosovës. Pre me e hi, a? Edhe ti ka djeg njëre, i ka djeg, i ka bo shko me hi. Shtu që me këtë dokument, jo, me të në që i cili pritet të nënshkruhet, ky është dokument ligjor që prodhon efekte ligjore. Dhe natyrisht Bashkimi Evropian na e ka thënë hapur që progresi në këtë dokument do të matet edhe në rrugtimin e së cilës palë për antarësimin e Bashkimin Evropian. A e krijon asociacionin këtë dokument? Po natyrisht që e krijon, sepse zbaton edhe gjitha marrëveshje të tjera që po ashtu për mua janë shumë të rëndësishme. Për shembull, marrëveshja për njëjën e diplomave prej shqiptarëve të Luginës së Preshevës. Gati mbi 10 vjet janë mbi 300 diploma të nostrifikuara ndërkombëtarisht që Serbia zero pranime ka bërë për to. Ose marrëveshja për energjinë. Kemi pas marrëveshje mbi marrëveshje për sektorin e energjisë që po ashtu energjia prek edhe sistemin e sigurisë, jo vetëm të Kosovës, por edhe të Ballkanit Perëndimor. E mos të ndalemi të çështja e targave, letë njoftimeve dhe së fundi kemi edhe një njohje të pasaportave të Republikës së Kosovës, kështu që në sistemin TIMS të Serbisë, pas kësaj marrëveshje do të pranohet edhe pasaporta e Republikës së Kosovës. Këto janë rezultate konkrete dhe e çka është më rëndësishme, zyrtar ton ndërlidhës që i kontestonte Serbia, ata do të bënë në përfasus permanent dhe do të vendosën brenda objekteve qeveritare të Serbisë, që i bie Kosova do të jetë prezente në qeverinë serbe, e po ashtu edhe Serbia do të jetë prezente në